Ndërruar shikues, më mbrëma, do të njemi bashkë me edicionin qendror të lajmeve këtu në kanalin 7, për më tepër do të ndiqni. Nis gjyqi ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, avokatët kërkojnë pushimin e çështjes, protestojnë familjarët e viktimave të Gërdecit. Mbetet ende mister fati dy shokëve të zhdukur prej disa ditësh në Sarand, policia dhe familjarët i shtrin kërkimet në disa fshatra të zonës. Zhvlerësim historik i monedës europiane, për herë të parë një euro zbret në nivelin e 112 lekëve, shkak i rënjes së shoferta e lartë në treg. Zhvillohet në Tiranë forumi i klimës së biznesit, kryeministri Rama thotë se korrupsioni në tendera do të luftohet me inteligjencën artificiale. Zgjedhjet në komunat me shumicë serbe u bojkotuan masivisht dhe vendosjet e PDK shpallën fitore, Kurti akuzon Beogradin për friksim dhe shantazh. Më gjërësisht, në seancën e parë të gjyqit nda ish-ministrit të mbrojtjes, që akuzohet për tragjedinë e Gërdecit, avokatët kanë kërkuar pushimin e çështjes, me argumentin se veprat penale janë parashkruar, mbrojtësi i Fatmir Mediu të hodhën poshtë para pretendimet e prokurorisë, pas kësaj kërkese familjarët e viktimave të Gërdecit shpërthyen në akuza ndaj gjykatës. Gjykata e posaçme nisi procesin ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu për çështjen e Gërdecit. Ndonse në seancë pritet i jepej pretendës për shkak të gjykimit të shkurtuar, mbrojtja parashtroi disa argumente se pse çështja duhet të pushohet. Sipas avokatëve, veprat penale janë parashkruar, pasi kanë kaluar 12 vjet e 10 ditë. Mbrojtësit ligjor, Henrik Ligori dhe Ardian Visha, thanë se Fatmir Mediu, i marri pandehur nga gjykata e posaçme, nuk ka asnjë faj për mosveprimin shtetëror ndër vite dhe prokuroria dështoi të formulonte akuzat apo të gjente prova për një hetim të ri. Pas gati 2 vjet hetimesh të reja, po themi kështu, të spakut që prodhuan nxjerr rezultat, pas mbajtjes të njëjtës barre akuzuese që 15 ditë më parë kishte zyra e prokurorit përgjithshëm. Çështja është absolutisht e pamundur për të vijuar më tej për shkak të veprimit të parashkrimit. Këto argumente u pritën me debat nga Zamira Durdaj, e ëma e 7 vjeçarit Edison Durdaj, që humbi jetën në tragjedinë e 15 marsit të 2008-s. Ajo debatoi me trupën gjykuese, duke u shprehur se kërkon drejtësi për të birin. Jashtë seancës, avokati i familjes Durdaj, Dorian Matlia, e përforcoi qëndrimin e familjarëve se ata duhet të ishin palë në proces. Ai akuzoi togat e zeza, që sipas tij nuk morën parasysh detajet e reja që ata do të paraqisnin gjatë gjykimit. Domi ekonomik nga erdhi, nga shpërthimi. E njëjtë shpërthim mori edhe jetë tjerë. Ende nuk dim pse nuk jemi pjesë e procesit, ndërkohë që ligji e thot qartë që duhet të ishim pjesë e procesit, duhet të jemi pjesë e procesit deri në fund. Arsyeja që më vjen më shumë ndërmend, më shumë gjasa është se nuk do që ky proces të hyjë në detaje, sepse ne sigurisht kishim ndërmend të përmendim disa detaje, kemi studiu dosjen prej 15 vjetësh, ndërkohë që gjykata ndoshta ka ndërmend ta të bjerë pak shkurt, le të themi, disa detajeve dhe nuk na donë për këmbë. Nda ish ministri të mbrojtjes Fatmir Mediu, SPAK ka ngritur dy akuza, atë të shpërdorimit të detyrës, që nëse provohet fajësia, rezikon deri në 7 vjet heqje lirie. Ndërsa akuza tjetër, ajo e shpërdorimit të detyrës sipas kodit ushtarak, parashikon një dënim me burgim nga 6 muaj deri në 3 vjet. Seanca e radhës pritet të mbahet në datën 9 maj. Kërkimet për dy shokët, Fatmir Sulovari dhe Leonard Theodori, që rezultojnë të zhdukur, janë shtrirë në disa fshatra të Sarandës. Hetuesit dyshojnë se ata mund t'jenë vrarë, ndërkohë disa persona janë marrë në pyetje, por ende nuk ka të dhëna për autorët. Asnjë gjurmë mbi fatin e dy të zhdukurve, Leonard Sozori dhe Fatmir Sulovari, të cilët prej 20 ditësh kanë humbur çdo kontakt me familjarët. Policia Sarandës dhe e Vlorës ende nuk ka një përgjigje mbi fatin e të zhdukurve, ndërkohë që këto të hënë kanë nisur sërish kërkimet për trupat e tyre, pasi dyshohet se janë vrarë. Konkretisht pas kërkimeve në fshatin Vrin, policia ka nisur kërkimet edhe në tre fshatra të tjerë, Shëndelli, Mursi dhe Zar. Mësohet se janë angazhuar dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë të Vlorës. Hetuesit kanë dyshime se pas vrasjes trupat mund të jenë ngroposur. Deri tani policia ka marrë në pyetje rreth 20 persona me precedent penal gjatë viteve të fundit, me pas ata janë lënë të lirë pasi blut nuk kanë prova për të vërtetuar nëse ndonjëri prej tyre është i përfshirë në zhdukjen e Sozorit dhe Sulovarit. Nga ana tjetër mësohet se policia disa prej të shoqëruarve u kanë mbajtur aparatet celular për ekspertizë.
Në vijim pritën të merren në pyetje edhe të dyshuar të tjerë që nuk janë gjetur në banesa. Pista e parë ngritur nga policia është shkuara kriminale dyshokëve, por një tjetër pistë lidhet me një pronë që Leonard Sodori ka shitur tek disa persona të tjerë. Ka dyshime që pas negociatave palët të kenë patur përplasje për shumat e parave dhe Sodori bashkë me shokun e tij Sulovari të kenë kërkuar sqarime. Për herë të parë, euro ka zbritur këtë të hënë poshtë kufirit të 112 lekve. Si pas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, një euro këmbehet me 111.8 lek, duke regjistruar kështu një rekord të ri historik. Ekspertët e shpjegojnë këtë nënçmim të vazhdueshëm të monedhës europiane me ofertën e lartë që gjendet në treg, ku si pas tyre rol të veçantë po luan fushata elektorale, por edhe prurjet informale. Zhvlerësimi i euros nuk po ndalet edhe pse Banka e Shqipërisë ka bler shumë të konsiderueshme për të administruar rezervën valutare. Pasigurit për një forcim të mundshëm të monedhës së huaj shtohen kur jemi vetëm pak ditë përpara çeljes së sezonit turistik, periudhë kur tradita është që euro vetëm dobësohet. Në Tiranë po mbahet një forum treditor për klimën e biznesit. Kryeministri Rama lajmëroi përdorimin e inteligjencës artificiale për të luftuar korrupsionin, ndërsa drejtues të kompanive më të mëdha në vend tërhoqën vëmendjen për problemin e fuqisë punëtare. Shumë shpejt vendin e antarëve të Komisionit të Vlerësimit të Ofertave në Prokurimet Publike do ta zërë inteligjenca artificiale. Me këtë revolucion, siç e quan Kryeministri Edi Rama, do të luftohet korrupsioni duke hequr dorë përfundimisht nga letrat. Do të mbaroj shumë shpejt historia ke vulën, s'ke vulën e thave, vulën shko, rifreskohet, na duhet më e njom se është shumë e thatë. Mungon kjo letra këtu, këtu ke një deklarat që është e vjetër, së shëri freskuar e tjere tjere, që dim shumë mirë se çfarë të merë janë për këtë proces. Do zbrazë dhe gjitha, totalisht, sepse çdo të dhëmë që kërkohet nga kompanit dhe çdo vlerësim që bëhet për kompanit, do të bëjë inteligencë artificiale. Gjatë forumit ekonomik treditor që po mbahet në Tiranë, në pranit të biznesit vendas e të huaj, është diskutuar në veçanti për investimet. Concord Investment është investitori më me pesh në Shqipëri përsa i përket dy sektorve, ai i ndërtimit në funksion të turizmit. Hoteli Melia me 5 yje në San Pietro Resort në Gjirin e Lalzit është padyshim modeli më i miri një investimi shqiptar, i cili aplikon standardet më të larta të kërkuara nga brendet ndërkombëtare të hotelerisë. Më lejo të kujtoj që shumë para ca vitesh ju erdhët dhe në një farë mënyrë asistuat në iniciimin e punimeve për një nga komplekset tona turistike në Gjirin e Lalzit. Dhe në pranin tuaj ne dham një deadline për veten dhe besoj që e respektuam sot. Resorti bashkë me hotelin prej 500 dhomash është funksionant dhe pret të ftuarit nga gjithë bota. Me dhënien e titullit të investitorit të strategjik, që kishte të bënte me lehtësirat që krijuat në atë kohë, që bënte mundur që biznes plani jonë të funksiononte në ato termat për cilat neve morëm iniciativën. Një tjetër problem i diskutuar në forum ishte edhe ai fuqisë punëtore. Një nga problemet më të mpreta që ka sot biznesi është fuqia punëtore. Ne e hasim çdo ditë, ku më shumë ku më pak, po në Tiranë deri diku adresohet, po të dalësh në periferi, Sarand, në Lejsh, problemi bëhet akoma më i mpret. Ne kemi mbi 2000 e kusur punëtor dhe mundet që të absorbojmë akoma një 10-15-20% në çdo moment, por nuk po gjejmë qasje në tregun e punës. Ndërsa ambasadorja e Bashkimit Evropian në Tiranë, Christian Hochmann, tha se për të përmirësuar më tej klimën e biznesit në vend dhe për të përballuar rrjedhjen e fuqisë punëtore, bizneset shqiptare do të ndihmohen nga Unioni. Drejtuesi i Partisë Socialiste Edi Rama i zhvendosi takimet e fushatës në Durrës. Ai tha se çdo vot për koalicionin e udhëhequr nga Berisha Meta është ndëshkim për qytetin bregdetar.
Lutja e krye socialistit e Tirana për të rinjtë e Durrësit ishte vota për kandidaten e tij krye bashkiake në detyrë Emirjana Sako. Unë kam nevojë për ju që ani të konfirmohet kryetare bashkisë Durrësit. Kjo nuk është zgjedhje, a je me PS-n, a je me PD-n se s'ka dhe PD, apo je me zorrënqore. Do votosh që Durrësit kthehet në një bashki që kthehet në një kështjell për të marrë peng punët, edhe për të fillu nga politika dhe nga lufta me qeverinë Tiranë. Për kundështarin, Iglicara në koalicionit bashk fitoj me Dirama tha se problemi i vetëm i ti është se i vendos fytyrën dhe emrin e mirë partisë non gratës. Ta marrësh në konsiderat se mund votosh për dikë, që sa do të quni mirë tjetë, minimumi ka i problem, nuk është mirë që i vënd dispozicion fytyrën, emrin, reputacionin, traditën e familjes vetë, zorës qore. Është një zorë qore në trupin e Shqipërisë, një zorë me dy koka. Votën për koalicionin që përmbash Sali Berishën dhe Ilir Metën, kryesocialisti e quajti një ndëshkim për të ardhmen në qytetit i cili prej 2007-s qeveriset nga socialistët. Se si mund të jesh akoma me non gratën, unë këtë se kuptoj, po them që ju vjen keq, thonë më mirë se tash bac i kaks dreza po mbetet baca. Edhe po shkojmë ke bac, po s'ke as bacën aty, ke like Floririn, flet votimit. Pa përmendur emrin e ekipit, të rinjve u premtoi hapjen e një akademie të njohur të futbollit. Jemi duke u negociuar një marrëveshje të re për të sjellë këtu në Durrës një nga akademitë më elitare të futbollit, të një prej skuadrave më të rëndësishme të botës. Një akademi rajonale e futbollit. Pas të rinjve për praninë të cilëve kryesocialisti tha se janë nxënës të shkollave që mësimin e zhvillojnë pasdite, Edi Rama u takua me sipërmarrës për të biseduar mbi domosdoshmërinë e rritjes së rrogave në privat pas rritjes së pritshme në shtet. Jugu i Shqipërisë sipas dy aleatëve Berisha dhe Meta është lënë në harres së plot dhe në degradim. Ata thanë se qeveria ka shkatruar infrastrukturën e institucioneve duke synuar plaçkitjen e pasurisë publike. Dy drejtuesit e koalicionit bashk fitojmë Sali Berisha dhe Ilir Meta i bën një hon sot takimeve në jugun e Shqipërisë duke akuzuar kryeministrin Edi Rama se në 10 vite shkatroi këtë pjesë të vendit. Zhdukur institucionet, nga qendra administrative institucionale, kanë përfunduar në qendra të zhveshura nga institucionet për një dhimbje veshi, duhet të shkoje nga Gjirokastra në Saranë. Për një apendesit, erdi tjetri nga Gjirokastra në Tiranë për të operuar. Universitetet, po thuj pas student. Si pas Berishës, kandidatët e koalicionit bashk fitojnë, janë superior ndaj rivalve socialistë të cilët i akuzoi për korupcion e probleme me ligjen. Misioni i ri i tyre ishte e qartë, plaçkitja e pasurive publike. Në Sarandë, mafja e Durrësit, e cila po humbet Durrësit, falë fitores Iglicarës, është vërsulur të pushtoj Sarandën. Edhe aleati i Berishës, Ilir Meta, doli para gazetarëve optimist për fitore në 14 maj. Meta ironizoi strategjinë e përzgjedhur nga kryeministri Edi Rama në këtë fillim të fushatës elektorale. Nuk do të më habisi as pak si kur të dali edhe nuk do të kërcej vetëm e vetëm, që të shmangi vëmëndjen nga qytetarët shqiptarë për atë që ata do të votojnë në 14 maj. Dhe mbi gjitha të shmangi vëmëndjen për të gjitha hajdutrit e kryebashkiakëve të tij. Nga ana tjetër, Meta vlerësoi vendimin e kolegjit zgjedhor për ta vendosur emrin e tij në fletën e votimit si kryetar i koalicionit Bashk Fitojmë, duke theksuar se qytetarët i njohin kandidatët e opozitës dhe e dinë mirë se çfarë përfaqësojnë në Tiranë, Belin Kliçi, Ilir Ali Mehmeti apo edhe Silva Caka. Deputet të Tiranës. Kandidati koalicionit Bashk Fitojmë për Bashkinë e Tiranës akuzoi Rion Velien për inceneratorin e Sharrës. Belind Kolliçi quajti vjedhje të taksave të shqiptarëve ndërsa premtoi uljen e tarifave vendore nëse fiton në 14 maj. Kandidati i opozitës Belind Kolliçi takoi banorët e zonës së Sharrës me të cilët bisedoi rreth problemit të inceneratorit dhe kostos që ai ka për çdo qytetar të Tiranës. Sipas Kolliçit, inceneratori është një prej aferave më korruptive të qeverisë së Bashkisë së Tiranës.
Ju nuk e keni idenë në aspektin financiar se çfarë vjedhje ndodh pak metra larg nga ju. 80.000 euro në ditë vjedhin nga taksat e tua të mia të gjithë neve këtu. E di çfarë do të thonë 80.000 euro në ditë. Një javë sikur ato lekë të vinë dhe të hidhen këtu në zonë, zgjidhet pjesa dërmuese e problemeve me rrugicat hyrëse. Kandidati i koalicionit Bashk fitoi Belind Kliçi u shpjegoi qytetarëve dhe vizionin e tij për të ulur taksat dhe tarifat vendore. E kam dhënë premtim për gjysmimin e tarifës për hapësirën publike, për gjysmimin e tarifës për pastrim gjelbrimin, zërimin e taksës edhe ti e pagun për taksën e arsimit, që është një taksë që kam bledhur Rion Velia 41 milion euro këto 7 vjet, dhe nuk ka ndërtuar një çerdhe, një kopsh dhe një shkollë. Për gjithë zonën e Unazës së Re janë 70.000 banor. Sipas Belind Kliçit, nëse buxheti i Bashkisë së Tiranës administrohet siç duhet, e parat nuk shkojnë tek inceneratori, transporti publik pa pagesë për 200.000 qytetarë të Tiranës është plotësisht i mundur. Erion Velia i premtoi ndërtimin e disa institucioneve të reja arsimore nëse i besohet një tjetër mandat në krye të Bashkisë së Tiranës. Velia nuk i kurseu as kritikat ndaj kundërshtarëve politik, për të cilët tha se kanë penguar punët publike në kryeqytet. 5 shkolla të reja do të ndërtohen në zonën midis Astirit, Kasharit dhe Ysberishtit. Erion Veliaj, që garon për një mandat të tretë në krye të Bashkisë së Tiranës, shpjegoi se si do të zhvillohet projekti dhe si do të jenë të ndara shkollat për secilën zonë. Për gjithë qytetarët që kanë pyetur veten çfarë është ky terren në mes të Astirit që është ruajtur i pandërtuar, sot kemi një përgjigje, do të jetë terreni i shkollës së re. Në fakt do të kemi 2 shkolla të reja, një shkollë bashkuar, por me hyrje të veçanta 9-vjeçaria me gimnazin. Kush ka parë shkollën Kristof Rashëri dhe Vaçezela, apo Kennedy dhe Nën Tereza, e di eksaktësisht për çfarë po flas. Pra për një kampus që është rreth 10.000 metra katror, kemi një terren tjetër në Kashar, gjithashtu për 9-vjeçarin gjimnazin, dhe kemi një terren tjetër që është midis Lanës edhe Unazës. Sipas tij, ndërtimi i shkollave nuk është premtim elektoral, por u shty deri tani për shkak të çmimeve të shtrenjta të materialeve të ndërtimit. Gara për ndërtimet, shtoi Velia, i do të zhvillohet pas zgjedhjeve. Ne patëm disa vështirësi vjet, edhe unë i kam pranuar dhe publikisht rritja e çmimit të çelikut edhe të shumë prej produkteve dhe të artikujve me të cilat ndërtohen, shkollat shkuan në një nivel stratosferik. Kjo do thotë që kemi pritur për të rilançuar garën për të ndërtuar shkollat e reja në Ysberish, në gjithë zonën e Astirit dhe të Kasharit, përsëri këtë vit. Në momentin që quhet fushata e mbyllur dhe zgjedhjet e përfunduara, ne do t'i hapim të 3 lotet për një garë. Duke sulmuar kundërshtarët politik, Erion Velia i akuzoi demokratët se kanë penguar punët publike, veçanërisht ndërtimin e Unazës. Në një takim me banorët e Finiqit dhe Delvinës, Senkelejda Libejaj akuzoi politikanët e vjetër që sipas tij po mbajnë peng të ardhmen në vendet. Ai tha se opozita nuk mund të vijë në pushtet duke bërë pjesë të saj persona të shpallur non grata. Kryetari i ndëtyrë i PD-s Senkelejda Libejaj takoi strukturat në Finiqë dhe Delvin duke kërkuar të punojnë për fitoren e Partisë Demokratike në datën 14 maj. Gjatë një takimi në Finiqë, Libejaj foli theksin tek nevoja e një alternative të re në skenën politike dhe domosdoshmëria sipas tij e qarkullimit të elitave. Sali Berisha edhe Ilir Meta hynë në politik në 90-të dhe janë ende në politik. Po nuk di lider në Europë sot që t'jen ende. Jo, ka nikur kryeministra, Gjermani, në Itali, në Francë e kudo, kanë ikur, nuk janë më në skemë politike. Vetëm këtu janë ende. Edi Rama kanë pushtet pa lëvizur fare nga 1998. Ali Bejaj shpjegoi se ndarja me liderin historik Berisha është përfundimtare pasi Partia Demokratike ka prioritet marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe është e papranueshme, e patolerueshme që sot përfaqësues tan dikur Sali Berisha të shpall luftë ndaj Amerikës, Britanisë dhe Bashkimit Evropian. Nuk është kjo Partia Demokratike. Alibeja i premtoi një parti demokratike ndryshe, të shkëputur nga e kaluara. Dhe djathtë, e di çfarë do të thotë apo jo? Të respektosh individualitetin e tjetrit. Të respektosh liritë dhe të drejtat e tij. Jo vetëm si komunitet, po dhe si individ. Kjo është filozofia me të cilën ne, Partia Demokratike, kjo parti e cila po rinovohet tashmë, po shkëputemi njërë nga e shkuara, po shkëputemi një nga tranzicionit, po shkëputemi nga mentaliteti i vjetër.
Si pas Alibeaj, sfida për do zvazhdojnë edhe pas zgjedhjeve të 14 majt për të bërë forcë qeverisë e vëndit. Kosova ndodhe tashmë një hap më pranë Këshillit e Evropës. Komiteti i Ministrave vendosi të pranojë kërkesën e saj për antarësim dhe ta dërgojë atë në Asamblen Parlamentare. Komiteti i Ministrave të Këshillit e Evropës votoi sot me më shumë se 2/3 e shteteve në favor të përmbylljes së etapës së parë të antarësimit të Kosovës. Me 33 vota pro, 7 kundër dhe 5 abstenime, ky votim i hap rrugë procesit për marrjen më pas të një vendimi final për antarësimin e Kosovës në këtë këshill. Kosova kalon etapën e parë të antarësimit në Këshillin e Evropës. Për shtetin tonë të ri, vendimi i sotëm përbën një hap historik, ndoshta më të rëndësishmin pas pavarësisë sonë. Me këtë vendim përmbyllet një etapë rëndësishme drejt antarësimit të plotë. Votimi u përshëndet nga presidenti Vjosa Osmani, e cila përmes një reagimi në rrjetet sociale falenderoi aleatët që votuan pro. Së shpejti, flamuri i Republikës së Kosovës do të valvitet edhe në Këshillin e Evropës. Faleminderit aleatëve tanë që sot votuan jo vetëm për Kosovën, por mbi të gjitha për demokracinë, lirinë dhe të drejtat e njeriut. Votimi u përshëndet gjithashtu nga presidenti Bajram Bega, i cili uroi për Kosovën antarësim sa më të shpejtë e me të drejta të plota në Këshillin e Evropës. Edhe ministrja jashtme Olta Gjaçka tha se ky është një hap shumë i rëndësishëm. Kosova aplikoi zyrtarisht për antarësim në Këshillin e Evropës në maj të vitit të kaluar, ndërsa avancimi i kërkesës vjen në mes të bisedimeve të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Vetëm 1567 qytetarë votuan në 4 komunat e veriut të Kosovës në zgjedhjet e së dielës, por pavarësisht pjesëmarrjes së jashtëzakonisht ulët, lëvizja vetëvendosje dhe Partia Demokratike u ndan në barazim duke fituar nga 2 komuna. Zgjedhjet në 4 komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës u bojkotuan masivisht nga mbi 45.000 qytetarë që ishin në lista. Në proces morën pjesë vetëm 1567 prej tyre. Sipas të dhënave të KQZ-s në Mitrovicën e Veriut, fitoi kandidati i lëvizjes vetëvendosje Erden Atiç me 519 vota. Pandere shumë, komunën veriore Mitrovicës, unë si kandidat kam dalë si fitues i këtyre zgjedhjeve, i kësaj sfide, i falenderoj gjithë qytetarët, fillimisht ata që kanë punu pa unal, të gjithë komisionert, vëzhgust, përkrasit, i falenderoj të gjithë ata, edhe që së më kanë votu, do të jem kryetor komune, i gjithë qytetarëve pa dallim. Kemi, po na presim punë të mëdha për para, i apeloj të gjithë qytetarëve që po na ndjekin nëpërmjet kanaleve tuaja, që të kenë besim në institucionin e komunës edhe në mua si kryetar komunë. Lëvizja vetëvendosje fitoi po ashtu në komunën e Leposaviçit me kandidatin Lulsim Hetemi, ndërko Partia Demokratike do të drejtoj Zubin Potokun me Izmir Zeqirin, si dhe Zveçanin me Ilir Pecin. Pjesëmarrja më e madhe në votime ishte shqiptarve, por prania e tyre në disa qendra nuk ishte ajo që pritej. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë natën.